Mirëmbrëma shikues të nderuar, përshëndetje, mirë se takohemi sonte për të realizuar këtë edicion të radhës të emisionit Zëri i Arsyes. Sot do të flasim për librin, do të flasim për të drejtën e autorit, ndërkaq me ne në studio është shkrimtari i mirë njohur Fahreddin Shehu, të cilit i dëshirojmë mirë se ardhje. Zëri Shehu, mirë se na keni ardhur. Mirë se jemi. Kemi kënaqësinë që ju kemi në emision. Kënaqësi edhe për mua, është reciproke. Atëre, do të ishte udhës që fillimisht për shikuesit tanë na e shpalosni pak biografinë tuaj, sigurisht keni lindur në Rahovec, shkollën fillore dhe të mesme atje, apo jo? Është problem që unë e kam handicap me folë në vetën e parë çdo herë, sepse çdo herë luftoj atë egon, sepse i ki garës unë çdo herë me dalë në front parë. Edhe në intervistat kër i kishim për punë, ne e kishim atë probleme, se si njëri i artikulon fjallët për vetë vetën. Duket pak sa egoiste, po këto janë informacionet të cilat janë në kontekst të temës me që jam hera e parë në televizionin e juaj. Jam i lindur në Rahovec, shkollën fillore dhe të mesme kam krye aty, studimet orientale i kam vazhdu në Prishtinë, edhe studimet e magistraturës në degën e letërsisë. Tash vazhdojmë të tje. Po, tani jeni angazhum me më shumë me shkrime, që sa vite realisht mirëni me shkrime, me poezi, me vepra? Nga botimi i librit parë nën, që është ajeti i parë i surës kalem, ka qenë sensacion, atë vitë botohet libri nën, deri më sot janë 25 vite, do më thanë, vjetë të kisha 25 vjetorin që kemi shënu me një publikim jashtë Kosovës, pa. Pra, në dy dekada e gjysë, janë prodhu, faktë janë ekstraktu dijet dhe talenti, krim, taria, kreativiteti që të artikulohen diku të botohen 15 libra. 15 libra në prozë dhe poezi. Jo pak? Më mendoj që pak është, sepse te nuni, te libri i parë, unë jam referu të ajeti Kuranit pasha kohën ve lasër dhe unë mendoj që imperativi jo në kohën bashkore du të me qenë me respektu dijen edhe kohën. Janë dy binarë cilët neve duhet me na cytë dhe me na shty tutje në progres. Qëfar libra shkruani kërësisht, me qëfar shkrimi mirëni? Unë më me kompetencë flasë për poezinë, sepse në fushën e poezis kam përvoj më të madhe, pavarësisht se dëshiroj me gjithë balans dërmjet prozës kreative, dhe me thanë beletristikës, romanit dhe esejut, mirem edhe me përkthime letrare nga gjuha angleze dhe gjuhët slave, dhe anasiltës. Mirë po, në poezija më komod, tash distanca, ose baraspesha në dërmjet punimeve shkencore, hullumtimit shkencore, pikturës, kaligrafis në njërën anë dhe poezis, kretë kjo kryon një tërsi kreative që burën nga, po kjo impuls kreativ nga kjo dhunti e zote që unë mendoj që po e shfrytëzoj këtë një metë. Dhe cilat vepra keni botuar deri më tani, ne i përmeni disa për e tyre? Me vete na keni sjellur Maelstrom. Unë më shumë flas me shumë kënaqësi, me shumë zell për nunin, për librin e parë me poezi që jam bazuar në. Për shkak se është libri i parë apo ka jo, veçantë tjetër aty? Sepse i referohem embargut pas heshtjes së gjatë, për shembull, te libri te poezia të cilën e kam lexuar në festivalin ndërkombëtar të poezisë në Sarajevo në vitin 2005. Dhe them atje që pasishtë se cila zgjati me vite drite. Dhe me thone, parashia vetën nga e zili, kam hesht deri sot, deri të nune. Dhe kur filloj me nun, unë filloj me nun. Dhe me thone, me ajetin e partë të surës kalem, simbolikisht me shprejnë në 50 poezi, sepse si pas sistemi Gjefer, nune ka shifrën ose vlera numerike 50, andaj janë veç 50 poezinat të cilat kam punu plot 4 vite. Me vete kam një libër po ashtu shumë interesant. Maelstrom. Ashtë në Shqip? Jo, është vorbuli, do me thënë, vorbuli ose katër pergamenet e djetarit i lirë. Ky libër
ka qenë kërkjes e botuesi tim Amerikan, Anarchal Press në New Jersey, cili ka kërku që të nxirë, si me thënë, substancën e shpirtnis shqiptare, më thënë elementin, dimensionin shpirtnor, dhe unë e kam bë vorbulin, më thënë Mastro. Mastro më shkru direkt në gjuhën angleze, verzioni shqip nuk po gjej botus hala, sepse është një proz goxha, një poem, falni, një poem goxha e ndërlikuar, sepse ne nuk jemi mësu. E keni në fakt këtë në gjuhën shqipe? E kam verzionin shqip, po ky është edicioni i parë në gjuhën angleze që është botu në New Jersey. Gjuhën shqipe është ende si do shkrim dhe po presim që të botohet në base këtë vit, sepse flitet për herë të parë për katër lehua. Aspekti artistik i krijimtarisë njerëzore, katër nivelet krijimtarisë që i komdohen, që janë zanati, që nuk ka nënshkrim, arti cili nënshkruhet, shpirtnia, edhe revelata që vjen nga Zoti. Do të thonë katër dimensione estetike që Zoti i ka dhuru njeriut dhe gjeniu njerëzor ka mujt me artikulum nga toka në vektorin kahqeli. Në gjuhën shqipe ne nuk kemi pas rast të lexojmë një poem të tillë. Këtu është një kronologji ku si pas asaj thënies latine që asgjë njerëzore nuk është e huaj, për mua do të thonë flas për shpirtnin prej ilirve deri në ditët e sotme. Mirë, po në formë të vargut. Vlen të përmendet që libri, nëse zgaboj, shitet në 30 vendet botës. Është në shitje edhe tek ne, edhe pse jo në Shqipe? Jo, nuk është në shitje tek ne, në platformat online shitet në Amazon në Amerikë, sigurisht, se Amazon e bazën e ka në Amerika, në Amazon Books, në Indi, në Kinë, në Brazil, Japoni, edhe këto të tjera që miren me shitin ex libris, për shembull, në Zvicër dhe Itali, nuk i di gjitha vendet, po e di që janë mbi 30. Romani Hojet, çfarë keni përfshir aty? Romani Hojet është një prozë eksperimentale në tet cikle, është bazuar në këndet e hojeve të bletës, si inspirim, si ilham i Zotit që i ka dhënë bletës që tjetë aqë koncize, aqë sakë që të prodhoj atë form të pagabushme si që janë hojet. Unë mendoj që nëse ne kishim pas mundësi me u taku me ndo një qytetrin për te galaktikës tonë, atër ne duhet të japnim hojet të bletër si vler e këti planeti. Brandaj, hojet më kanë inspiru që tëtë kondet që i kam shkru une, që i kam bu tëtë cikle, dhe është dhënë një cikl mesor i qendrës, aksi, që është cikli 9 që formojnë enagramin ose 9 këndshin e djetarve të urt të hershëm që sot i kemi në Afganistan, për shembull, të Sarmuni. Është një temë goxha e komplikume, pa elaboruar të ne, mirë po për herë të parë në gjuhën shqipe flitet për enagramet aty që unë jap një stimul studiusve, hulumtuesve shkencorë që në përmjet këti romani të nxiten me hulumtu këtë subjekt për mu jarëzakonisht interesant. Dhe ndër tjera është përmendim vetëm edhe komentin e Naliv Pero, sepse në bazë titullit më bëri kureshtarë dhe t'ju pyes qka do të thotë kjo, qëfar keni përfshirë dhe aty? Naliv Pero është një përmbledhje me poezi e cila është botu në Beograd. Penqendra e Serbis dhe shtëpia botu se Arhipelag zbulojnë poezit e mija diku jashtë arealit balkanik. Ata i gjenë poezit e mija në, për shambull, në Bruxelles, në Amsterdam, i gjenë në New Delhi të botume, po jo edhe në Serbia. Dhe ata kishin dëshirë që bas relacioneve tona, ne e dim regjimin Milošević janë genocidial i cili ka cenu edhe eksistencën tonë biologike, ata jo me tendencat pajtimit ndërmjet dy popujve, po flasë për këta botus që janë njerëzit e artit, janë intelektual par excellence të Serbis,
jo për shkak të pajtimit siç kanë këto tendenca politike, po thjesht kanë dashur që një vlerë, një poezi të Ballkanit, sa ashtu e cilësojnë, një poezi të Ballkanit do të ishte më kaq që ata mos më pas. Dhe kanë kërkuar nga unë që ta bëj një përmbledhje me poezi që të përkthehen në gjuhën serbe dhe të botohen në Beograd. Kryetarja PEN Qendrës së Serbisë, zonja Vida Ognjenović, cila është edhe sekretare e PEN-it botëror në Londër, mbas takimit tonë në kongresin e PEN-it në Maqedoni, ajo ma bën këtë kërkesë. Dhe unë sigurisht që i përgjigjem, sepse ne kemi interes që ta distribuojmë punën që e bëjmë dhe vlera tona sigurisht. Zonja Ognjenović punon një vit në këtë libër dhe e botojnë, ftojnë Beograd në prezencën e intelektualve të Serbisë që vazhdimisht si atëherë edhe sot janë kundër politikës sërbe, po thjesht diçka që ata e konsiderojnë si vlerë me marë atje. Në Livpero, do me thonë stilografi. Prapë, zonja Ognjenović e ka e mërtu këtë libër, sepse unë kisha një poezi ku flasë për një stilograf të cilin doja i ka dhe nanës, dhe unë e kam trashegu atë stilograf 25 karat shme majet artë, po e është humbë gjatë luftës, sepse librat e mi me dorëshkrime osmane jo ndjek të gjithat, dhe nga jo poezi kam betë, në fakt, ajo poezi të cilën e kam kriju me reminiscencat e mija për gjërat e qmushme që i kam humbë, dhe ajo është konsultu me mu dhe ka kërku që ata titullojmë këtë libër si Naliv Pera, po stilografi Penda. Thash për mu nuk është problem kretë mbaret prej audiencës qëfar e targetone ju, sepse poezit janë ato që për mu janë me interes edhe kjo është. E përmendet më herë që poezia juaj nuk lexohet vetëm Kosovë, apo në Shqipëri, ndoshta mund të themi që më spaku lexohet këtu, ndoshta është një paragjykim, por në sa gjuhë kryesisht deri më tani është përkthyer vepra juaj? E për të nëzove një qështi që nuk ledzohet, të ne jo vequn, por nuk ledzohet edhe shkrimtari kadare, për shambull, pak ledzohet, është fenomen. Në veçanti fenomeni mos ledzimit të poezis është i shprehur kudo në botë, pak ledzohet poezia, sepse poezia, unë po them që fatkeqësisht është fjallë. Poezia është një artë kulmor i cili ndonë se është fjallë, dalon substancë nga proza, nga romani, për shambë. Unë jam i përkëthym diku afro 30 gju. Universiteti Gjeval Alnero e ka vjetarin e tyre, ata kanë kërku që poezit i botojnë dhe të përkëthejnë në gjuën sanskrite. Akademia Shkencave dhe Arteve Mongolisë i ka botu disa poezit në gjuën mongolje. Jam botuar në Nigeri për Evropë mos të flasë, sepse librat e mi ndodhe në bibliotekat evropiane, në biblioteka shtetërore, në Bajernit, në Paris, Londër. Dhe më thonë, këto gjuhët evropiane jënë përkëthy në spanjisht. Kam në gjuhën arabe, hebreje, turke, këto gjuhët orientit, kineze, tash është përkëthy nga Universiteti Taiwanit një përmbledhje me poezi në gjuhën mandarin, në gjuhën masive cila përdoret në Kinë. Si keni arritur që të arrim poezia juaj përfshihet në gjitha këto gjuhë? Fal aftësisë komunikative, kisha thonë, fal teknologjisë thjesht, unë e konsumoj teknologjinë shumë, internetin, vazhdimisht jam kontakt me njerëzë, dhe ndrysh është që të krijosh, ndrysh është të menaxhosh me vetë vetën. Janë festivalet botërore, ato që e artikulon një poet, e bënd të veçantë, pse, sepse aty është arena, aty shihet kush sa vlen. Dhe kur shkojnë në një festival, është e mahnitshme për shembull që ty ta mohon shtetësin një shtet, ndërsa ta pranon poezin, ta pranon artin. Lexoj unë në Tel Aviv para disa vitesh, njerëzit pyesin flamuri kujt është, cili është ai shtet, se çdo shtet e kishte nga një flamur aty.
Thoshin nga Kosova, po cilë është ai, kur u qova unë, amfiteatri 2000 vetë qohet në kam se i pëlqeu poezia. Thonë, kjo është ajo mrekulli të cilën ne ose nuk dim ose nuk duam ta shfrytëzojmë. Arti, kultura duhet mendoj që ta firmohet më shumë, distribuohet më shumë. Të avancohet sigurisht edhe më shumë duke pas edhe për kraje. Unë kam pas fatmirësisht për kraje nga institucionet. Është e turpshme dhe më katë me e mohu. Mu më kanë përkrahë Ministria Diasporas në udhëtimin për Beirut, zotri Ibrahim Akolli, më ka përkrahë Memli Krasniqi në udhëtimin për Izrael, më ka përkrahë disa udhëtime që unë e kam përfaqësu poezinë e Kosovës atje, Memli Krasniqi, Kujtim Shala, gjithashtu ministri aktual, dhe nuk jam njëri që ja hakun kërkojtë, shpërblimi, për ata njerëz është sigurisht zbardhja e fytyrës Kosovës, sepse unë dose shkoj si individ, po përfaqësoj një kulturë, një poezi, një art. Mirë, kur jemi tek vepra juaj edhe pak po flasim për të kuptuarit, a ka të lehtë secili lexues ta kuptojë veprën tuaj? E ka shumë të lehtë, po deshim e kuptu. Këto e them me shumë bindje dhe me shumë kompetencë. Njeriu si qenje e dopt që jemi, ne kemi disa kufizime. Çka do që është shumë ofër, nuk e shohim. Dhe çka do që është shumë largë, nuk e shohim. Kjo i ndodhë veprostime, sepse nuk shkruaj unë për historirat njerëzve, apo rëfenja, ku ta di unë, nuk shkruaj poezi që e përshkruaj një historie që i ka ndodhë dikujt. Unë nuk shkruj ato që nuk e përjetoj. Unë e shkruj të heshturën time, se cile kemi nga një sekret në vetet, të cilet nuk e dojmë me e qitë në shesh. Unë ju majtë që e qesë. Sekretin tim, diturin time, talentin time, e qesë në letër. Nuk i frigojmë asaj. Prandaj po dhe më shumë letë me kuptu, mu më ka ndodhë për shemë. Kur e ledzoja poezin e Imrul Kajsit, 500 vjetë, vitit 500, poezia para islamike arabe. Lirika Imrul Kajsit është e famshme, ose Xhelaluddin Rumi, thosh, ku, po qëto unë e dibre, qështë se pas në thonë unë e qëto? Po nuk e ke thonë, se e ka thonë më herët, njëjtë në gjaj e ka përjetu, e ka artikulu në atë ku, edhe është e kotë të përserisun, unë duhet hullumtojë diçka krej tjetër, te vetë vitja, në korespondencë me krijuesin dhe me krijimin, thonë, observacionet, që thënë ta spiritual insight, më thënë thelsia, fiqiri, meditacioni, zikri, i brendshëm kretë është ajo që sigurisht që japin një produkt, edhe mjeshtria është që atë produkt me e qitë jashtë. Unë e di rastin e dy njerëzve, cilët i gjdoher i rikujtoj si pikë referencioli, është Sokrati. Sokrati s'ka shkru, po mos t'ishte Platoni, nuk do t'ishte Sokrati. Ne kemi pas rastin e Mulla Suleman Efendi Kullarit në Rahovec. Një koka që madhe nuk ka pas një sekretar. Me e shkru, diturin e ti se nuk ka pas talent për shkrimi. Ndërsa në anën tjetër kemi njerës që janë orator ekstrem, po nuk shkruin. Tanë, Gjete ka pas e Kermanin sekretar, nuk mundet një kokë që është për plot me dije, në rastin e Kullarit, edhe për plot me ashk për Zotin, edhe gjitha jo, nuk mundë se koha i eksplodon atë njëri, duhet dikush të facilitojat, të ndimoj, të përkra, që të nxjerë nga i atë dije që do të shfrytëzojnë gjenerata të ardhshme. Është interesante që po flasë shlira, din edhe pa pytje dhe nën pytje, vjen shkrimtari hebrej i Beogradit, Filip David, që ka qenë bardi letërsisë Jugoslavis, vjen në Kosovë dhe i thot këtëre, ato që a shkru në Faredin Shehu do të ledzohet Kosovë mas 30 vitesh. Po pse me ledzu mas 30 vitesh? Jo që ka pasaj tendencë. Po përshak se ne jemi mbrapa me vetë vetën, ne kemi probleme me vetë vetën. Ne nuk ledzojmë, aty është problemi. Se po që se nisim mbare mirë me ledzu, me hullumtu që a ka bota, atëherë shumë lehtë e kupton këtë. Kalojm tani tek gjendja e leximit, vetëm se e përmendet që
nuk është e kënaqshme. Ku mendoni, kush e ka shkaktu këtë që mungon leximi në vendin tonë? Ne a nuk kam mjaftueshëm lexuesi shqiptar? Ne duhet me i pas parasysh rrethanat në të cilat po zhvillohemi si shoqëni, na jemi ende në tranzicion. Ne kemi pas një pauzë ekstreme të prodhimit të librit edhe do se libri është prodhu edhe në ato vite Miloševićiane, që e quaj atë periud, ka pas një shkëputje defektin nërsim, reformat nërsim, edhe normal është hup ajo kultura leximit. Ti mundesh me undalë në Prishtin, çështja tranzicionit, por... Ti mundesh me undalë në Prishtin edhe me i pyt leje shoqërinë sekulare, pyt i besimtar që i kjenë gjami, sa veta kanë lexu librin kon, që është botun logos. Kun fe e kun. Sa muslimane kanë lexu librin kun? Sa muslimane kanë lexu librin non? Zero. Ose muj me numru në gishta edhe me më tepru një gisht. Do me thonë, nuk jem faj une që këm prodhu, nuk o faj aj që ka botu, faj është kolektiv. Faj është kolektiv. Tani është jemi një kohë të zhvillimit të hofshëm të teknologjisë, portalet, downloadimet, kopjimet, nëse mund të themi kështu. Si e komentoni këtë, cilat janë përparësit dhe mangësit në këtë drejtim? Sigurisht teknologjia edhe shkenca në përgjithësi është për mua shpat me dy tehe, sepse mundësia për plagjiatura shumë e madhe nëse një material distribuohet. Ku e ndjekun e një person? Mu më ka ndodhë. Para se me u aprovu ligji për drejtën e autorit dhe pronësi intelektuale, një punim shkencor që e komponu për me rastin e 800 vjetorit të Gjelaludin Rumiu që organizon UNESCO në Tiran, a i komplet të buton në webfaqin e ti një person, komplet, veç i hiqet emri im. Ajo është pura plagjiatur. Nuk mundet kërkush me u dekoru me puplat e huja. Kërkush me zarë nuk në ashtin me ledzu, me hullumtu edhe me dit. Edhe pse, në si musimane kemi obligim me mësu. Nuk a thonë zoti ikre, nuk a thonë harbë, nuk a shpallë luft kërkujt. Imperativi urdëror ja ledzë, tha jo nuk i kardë Muhammedit këtë. Prandaj për dhe, koha edhe dia për mu janë dy binarë cilat bashdimisht i kom qëmu, i kom respektu edhe kom qenë hapë. Prandaj kom shfrytzu këtë teknologji për plasimin edhe për komunikimin me njerës. Downloadimet janë shumë të dobishme. Unë mendoj se janë shumë të dobishme, sepse një libër që mu ka deshtë për punime shkencore, për hullumtim, për referencë, për shembull, unë nuk më i me gjithë kanunin Avicenës, nëse du me bëhë një studim të historisë mjekësisë. Me shku në Londër, ose në bibliotekën e Vatikanit për Maslamu el-Majritin, apo për Ibn Hazmin. Te këtu kjanë përkthy disa gjona, nuk ke literaturë përkthy me Shqipë. Pra ndaj në Spanjë, Shoqata Konvivencia ose Bashkëtesa në kohën e mesjetës ka ekzistu pikrisht me përkthy këtë thesar dhe mja bërë të Evropës, thesarin Islam, dhe me thonë që ka uhtun nga India, Persia, Arabia, Kardë, deri në Spanjë. Ne këtë nuk di me shfrytzu, sepse ne jemi qendra shqiptartë, kemi lindje në ndë, Sarajeva është kufiri. Thonë, ne muj me shfrytzu këtë, më ullë, me punu, seriosisht, me përkëthy, edhe me zhvillu dijen, me zhvillu popullin tonë. Edhe, flasë edhe për të krishtertë. Unë e kam kontakt vazhdimisht edhe me autor, me shkrimtar, shqiptar që në krishter. Këtë them, unë du me ledzu shëngjonin e kryqit, një mistik spanyol, një djetar spanyol, ose majster e kartë. Unë se kam shqip, duhet me downloadu dika. S'kam pare me shku bibliotekën e Mynihut atje me studiu e kartin, për shembol. Sepse du me studiu, jo i dhanë bazdijes, du me studiu një filozof, një djetar krishter, du me shku atje. Du me studiu një djetar islam, du me shku në Marok, në Fez.
Libra nuk ka, unë në Prishtinë nuk maj mend që 10 a 15 vite që kom blendo një libër që mujmë hynë shërbim, kon mujmë me blendo me vendosë në raft. Por nuk ka dishka që mujmë hynë për punim shkencorë, apo për poezi. Nërsa kur jemi të këllidzimi, jo gjdo her ajo që ledzohet në internet, kompjuter, e ka knatësin si kurse libri fizikisht ku ledzohet në gjësia e ledzimit. On, një libër studimor në 500 faqe, e kam djegë shtu këtë, sepse nuk kam shkru. Kam shkru me laptop. Laptopi u djegë, dhe s'kam mujtë me rikuperu atë fajlë. Pra ndaj, pre ati momentun, pa e shkru në letër, nuk e qesë kompjuter, dhe duhet me bëhë disa herë backup. Knasia e ledzimit librit, nuk e di, për mu është jashtëzakonisht intime, unë erën janë di letrës, gazin, gjyren, e përjetoj, librin e përjetoj si ndo një ushqim, si me thonë, si ndo një ushqim. Sigurisht do të flasim edhe për disa çështje të tjera, por tani shkputemi për pak çaste. Shikues të nderuar, vazhdoni të qëndroni me ne. Vazhdojmë tutje shikues të nderuar, po flasim për librin, për të drejtën e autorit, për gjendjen e librit sot me shkrimtarin Fahreddin Shehu. Zotëri Shehu, të ndalemi tani pak tek punimet shkencore. Sa po hulumtohet tek ne, sa po bëhen realisht punime shkencore? Përmendët më herët plagjiaturën. Të ne shumë pak hulumtohet fatkesisht. Unë edhe kur shkoj në për ligjërata, bjen me shku në gjami, një të ndërës për mu është reprizë. Nuk ndëgjova ente një hoqë me më folë për Hazreti Idrizin, për shambull. Bashka që e kia atë kiso solen bion, që përshkun pak. Kush ka qena njëri? Qëfar do me thënë një e ka për ne, për islamin dhe për botën. Se unë Hazreti Idrizin e konsideroj si figurë botërore. Thonë që ka posë mision. Nuk punohet. Sa di njërës sa hulumtojnë fakt për Hazreti Jahjan, që ka libra komuniteti i Sabianve, që janë i thartë të librit, që janë e hrull kitab, nuk ka punim shkencor për Ginzën, për shambullur, librin e shajt të mandesve. Nuk e studime për Shuajbin, a.s. Nuk ka, kush ka qenë Shuajbin? Qëfar priardje ka? Ka pas, a ka qenë Hebrej, a ka qenë Arab, a ka qenë Sabian, jo, ka qenë Indian. Në thonë, këto e në elemente që ne mas pari, nëse dojmë me u pajis, me një dije, duemi na. Po njësëm nga vetë vitja, na me studiu, me publiku ato që mja ofru popullin, ndryshe nuk ka progres. Si që ndronë puna me respektimin e të drejtëve të autorit? Në vend. Ne kemi shumë keshë, ne kemi në fillim po thuaj çdo gjasë. Drejtë autorit nuk respektohet, unë punoj me një institucion ku nuk e di kush sa keni mujtë me përcjell, transmitohen këngët e autorve caktum, bin me CD-a, këngëtarët, po që si muzika në këtë rast, do me thonë para poezisë, se kjo ma pak vilet, muzika vilet, do me thonë, a e shkarkon një këngë, e transmitohen radio, ndërsa autorit nuk përfiton kur gjohë. Të me prit ndo një dorësën. Kretë kjo punë, merë ko, merë mund, edhe merë pare. Thonë, autori të vetëmë në mënyrë e ka që me liqë ti mbrohet dhe askush mos të ketë drejtja të cenoj pronën e ti intelektuale. A ka shkrimtarit e ne më shtetje duhur institucionale? Jo. Jo, unë mendoj se jo. Dikush që ka facione, ka pasë mështetje, ndonë se edhe prej seriositetit puna, apo nuk e di, ku e shkrimtarin tërsi nuk ka, ne nuk kemi shkrimtar profesionit lirë, freelancers që i thojnë. Unë e di që
mos me shku ma larg, po në Ballkan, Serbia, Maqedonia i kanë nga 1000 freelancers, jo shkrim vetëm shkrimtar. Aty ke poet, aty ke skulptor. Te ne vetëm Adem Demaçi është një person i cili paguhet për shtetit, edhe normal antar të Akademisë Shkenca. Mirë po, si freelancer, të cilin shteti e çmon, dhe shumë mirë është që vetëm Adem Demaçi merr pagë shtetërore që për kontributin e tij që ka dhënë. Po çka është ajo për një figurë të madhe siç është ai? A ne kemi Agim Supin për shembull, që fiton me një film 2-13 çmime ndërkombëtare, edhe ai njeriu as nuk është i dukshëm në mediat tona. Fton, momentalisht unë mendoj që institucionet duhen me bo ma shumë, unë jam vazhdimisht kritik, jo për mu, unë e thash publikisht u falenderohem që thash, edhe më herët jam falenderu, edhe nuk ja unë ziftyre për ata që kanë investu në veprën time, po thjesht, ka edhe tjerë, nuk ja bequne, ka edhe tjerë, sigurisht. E shikuar këtë gjendje, ku atëherët, ku të buroj motivi për të shkruar? Ku e gjenë shkrimtarët motivin? Është diçka nga brenda që nuk lënë qetë. Unë ka momente kur, po sa shrisht e kom vrejtë kur qelë bagremi, është interesant. Frimzojmë shumë për poezi. Ka momente kur në pikturuhet, për shumë, bëj kaligrafi, edhe veç një mujë, dy veç punoj në drejtim. Ose ka momente kur i thellojmë, thellë hulumtimi shkencorë. E lë atë punim shkencor, vazhdoj me roman, e lë romanin, vazhdoj me poezi. Këtë më bërët prej qostit, prej frymëzimit, ndërsa motive është taj me prodhu sa ma shumë, sepse jeta mendoj që është e shkurt për volumin e asoj krijimtarie që njëri mundet me i ofru botës. Jo veç popullit, po botës. Të ndalim tani tek një festivali poezis, cilin e keni organizuar ju, personalisht vitin e kaluar në Ravec e keni mbajtur. Na flisni pak për të. Festivalin ndërkombëtar i poezis ka qenë si me thënë, si senzacional, sepse nuk ka ndodhë në Kosovë që të jenë përfasueset e 40 shteteve në një vend. Mrekullia e festivalit ka qenë që njerëzit, ndonëse janë njoft me poezi, sepse janë emrat letërsisë botërore, për herë të parë janë takuar në Rahovec. Shkrimtari amerikan, për shembull, për herë të parë që ka dalë prej kufirit amerikan, që ka dalë në Evropë, ka në Rahovec. Aty është krijuar një, është elektrizuar, si më thon, atmosfera që aq mirë janë njoft njerëzit njëri me tjetrin, aq janë kriju lidhje tash, ata se cili marrin pjesë dhe flasin për këtë festival, ata ftohen me zvetin, ftohen mu, ftohen autor shqiptar. Kjo është ajo që na nuk duhet me qenë ekskluziv dhe të mbyllur. Ti ftojmë njerëz, ne kemi bërë aty edhe diplomaci publike, sepse ideja ime ka qenë me ftu autor, me ftu profesorat, njerëzit, të shquar të shteteve përkatëse, të shteteve të cilat nuk e ka njoftë Kosovën, me ardhë në Kosovë, me pa dhe me folë atje. E mendoni se ka ndiku kjo në përmirësimin e imazhit, në përmirësimin e gjykimit të tjerëve ndaj vendit tonë? Sigurisht, profesoresha nga Qipru, për shambu, ajo Qipruja neve nuk në ka njoftë, Izraeli neve nuk, Mongolia nuk në ka njoftë, ka qenë poeti Mongol, për shambu, e thotë që se i ke bo mirë vendit tantë, i ke bo mirë vendit ku je linti, i ke bo mirë Kosovës, po e ke qitë Kosovën në hartën kulturore të botës, sepse do të bëhet pikë referenciale këj festival. Unë tash e kam rasin e autorit nga Australia, Leswick, Sicilive, që ka ble bilet për janarit, ka ble bilet që të vi në shtatorë në vëzë. Më thonaj, sigurisht, ne jemi në përgaditjet edicionit dytë, Ministria Kulturës nga ka përkra prapë si vetë, më thonë, e ka futë në projektet prioritare, dhe do të vazhdojmë, më mendoj që si vetë i kemi 50, 30. Atërë, ne patëm knetsin që kishim në emision, sigurisht që kanë betur edhe plët qështje pa u trajtuar, ka që kishim për sot, falimderit shumë. Ishte knetsi, falimderit edhe juve për ftesën.
Të ndërruar të rishikues, kjo ishte biseda që zhvilluam për sot në emisionin Zëri i Arsyes. Faleminderit që na ndoqët. Miropafshim.